shkrua Frok Çupi. Ky është Florian Përvathi, i burgosur pse para një viti kreu vrasje në fshatin e tij në Lezhë, mori hakun e babai që ia vran që kur ishte 4 vjeç. Në të gjitha shkrimet dhe thënjet mbi Florin, ku do shkruhet, djali 17 vjeçar, sot e kësaj dite. 17 vjeç Flori ishte para një viti, ditën kur ju fikëshiriu i jetës, por prapi thon 17 vjeç. Për të gjithë të tjerët, koha e Florit ka ngrirë aty ku ndodhi ngjarja, kur mori armën dhe vrau për baban. Ndërsa për Florin koha e tij po ecën, sigurisht jo normale, por vet Flori e ka vënë në rrugë kohën, pik-pik, si kërmili. Sa herë kam kohë, futem në dhomë dhe pikturoj, thot Flori për mediat. Para pak ditësh në sallën e artit dhe komunikimit në Selinë e qeverisë, u hap një ekspozitë me veprat e Florit në pikturë. Nuk jam rritur me idenë e gjakmarrjes. Ishte një moment që më shkatroi gjithçka. Kam gabuar dhe jam penduar. Unë do të vazhdoj shkollën dhe pikturën, ka thënë Floriani. Tani Floriani ecën me shpejtësinë e kërmive, por nuk i ngrin koha kurr. Ai nxiton me të tijën, por nxiton brenda mureve të burgut, pamundur të ia shpenzojë gjithkohën e vlefshme. Jo vetëm se është 18 vjeç e njerëzit e quajnë prap 17 vjeçar, por Flori nuk e ngrin kohën. Madje filozofia e tij është ta kthejë në mundësi edhe kohën e kaluar. Ai ka në dispozicion disa vlera nga izolimi që të tjerët nuk i kanë. Duket si paradoks, por kështu është. As Flori nuk ka dashur të ketë vlerat e izolimit, por ka mundur t'i kthejë në favor të artit të tij të pikturës. Pamfletet e përpjekjeve të disa autorëve për kthimin e kohës së kaluar, në fakt nuk hyn shumë në punë. Flori gjaj ka të realizuara përpjekjet. Për shembull, këshillat thon se që të fitosh kohë, ose kontrolloj emailin që në mëngjes, sepse kjo ju shpërqendron që ta filloni ditën në mënyrë të fokusuar tek diçka. Flori nuk ka email aty ku ndodhet, në izolim, edhe objektin e ka të fiksuar, pikturën. Ngrihet e u afrohet ngjyrave mëngjes për mëngjes. Për shembull, sipas këshillave të sociologëve, një djalosh i moshës së Florit duhet që fillimisht të vendos prioritetet kryesore të ditës. Flori e ka më të thjeshtën. Ai nuk ka shumë prioritete, ka vetëm pikturën, aty në izolim, dhe ka një motor në liri. Pas vrasjes së babait e ëma me një herë vrau veten, Flori mbeti jetim kur ishte vetëm 4 vjeç. Edhe këshilla që kush ka vullnet të kthej kohën e humbur, duhet që qysh në orën e parë të ditës ta nis me diçka kreative. Edhe këtë Floriani e ka të zgjidhur si më i miri në botë. E nis ditën aty ku edhe ka ndërruar gjithë kohës në izolim, te piktura. Në pikturat e Florianit, që dallohen për mrekullinë e plastikës dhe të karaktereve, shkrihen të dy kohët, edhe ajo që kaloi para syve të djaloshit në fëmijërinë e hershme, por edhe koha që vjen. Motivi më i gjetur në pikturën e Florian Përvathit, djali 18 vjeç, është qiriu. Në 6 piktura që arriti gjatë një kohe të caktuar, dy prej tyre kanë një qiri të ndezur. Ai është një artist i përmasave të mëdha, qoftë edhe duke parë dritëzën e qiriut. Është një dritë që dridhet, aq delikate, sa të zofrika se po shuhet, por është një dritë në atë mjedis gjysmë të errët. Në njërën prej pikturave me qirinj, Flori vet ka shtrirë duart rreth qiriut, ndërsa në pikturën tjetër, qiriu ndriçon edhe disa trupa të tjerë, ndoshta moshatar. Në të dyja Flori ka gjetur dritën që do të ndjek. Qiriu është më i vjetri, më i sigurti, më në dorë të njeriu dhe më i përdorur nga prindërit dhe gjyshrit e tij. Flori lëviz mes portreteve të mëdha për nga mendimi dhe mesazhi. Në një prej tyre është vetë ky, por i rritur sa babai i tij. Edhe tiparet e fytyrës janë të ashpra, shumë të thella e mbreslënse, si edhe jeta e tij e shkrirë në jetën e teatrit, ose si portreti i teatrit i shkrirë në fytyrën e tij. Pastaj burra heroik deri te ngjasimet me heroin kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Asgjë nuk është si e dikujt tjetër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.